kanalet janë të mbyllura, janë të mbushura dhe ato nuk ka kusht i hap, sepse parat për mirëmbajtjen e tyre vidhen dhe vetëm vidhen. U bën virale në Shqipëri dhe në mbar Europën pamjet e rrugës sapo inauguruar të rrugës Qukës-Qafë-Ploç, pamjet e rrugës Kardhiq-Delvin, pamjet e rrugës Arbrit, pamjet e rrugës Korç-Ersek, veprat e vetme, të gjitha të inauguruara vitin e kaluar, ose gjatë këtij viti. Pra, pas një periudhe shumë të shkurtër inaugurimi, u shembën njëra pas tjetrës. Ndërkohë, skarpatet shumë herë më problematike, më të larta, se këto që u shembën të ngritura, skarpatet ngritura 15 vite më parë në rrugën e Kombit, në autostradën Levan-Tepelen, në autostradën Tepelen-Gjirokastër, dhe në autostradat tjera të ndërtuara, 13-15 vite më parë, skarpatat nuk kanë lëvizur. Nuk kanë lëvizur. Ndonë se ato rrugë janë ndërtuar me një çmim nga 6 gjerë në 10 herë më të lirë se sa këto që shembën. I vjedhje të mërshme, e pa imagjinueshme, sepse ndonse është shpenzuar 6 fishi, 8 fishi, 10 fishi si pas rrugës, në ndërtim në kilometrit të 1 kilometri, skarpatat janë lanë që të shkasin, asnjë lloj përforcimi. I këtyre skarpatave, skarpatat janë pjesë thelbësore, për të mos thënë herëherë dhe më rëndësishme, se vetë trasea, unë rikujtoj ju këtu, se vetëm përforcimi i skarpatave të rrugës Tepelen-Gjirokastër ka marrë 2 vite. E cila gjeologjikisht konsiderohet pjesa më e shkitshme, më shkrift, më shkitshme. Po ato s'kan lëvizur, sepse parat e taks paguesve nuk janë vjedhur. Parat e taks paguesve janë përdor për përforcimin, morosjen dhe sigurimin e skarpateve. Narkoqeveria është gjumë. Ramaduro udhëton për hesapet veta personale. Dënoj me forcën më të madhe qëndrimin e papërgjegjshëm të qeverisë ndaj kësaj situate. Partia Demokratike, grupi saj parlamentar, do të marrin të gjitha nismat për një mbështetje urgjente, për çdëmtim të plot
të gjithë pasojave të moteve, të cilat në rast se do ishte mirëmbajtur infrastruktura e kanaleve, ato nuk do ndodhin. Cili do që kërkon të bëjë diferencën, të kuptoj më mirë çfarë u zhvillua, i sugjeroj të lexoj një status të profesor Artan Fuchs, duke u kthyer nga Gjakova. Profesori i nderuar, në statusin e tij përshkruan një vend krejt tjetër, një vend në cilin pavarësisht nga shtirat toka të kishin përmbytura, një vend në cilin kudo dukeshin mjetet makineritë e prodhimit e punimit bujqësor, një vend në cilin nafta ishte me një shpim krejt tjetër nga Shqipëria, në cilin kanalet funksiononin. Pra, Kosova një shtet histori as 2 dekadash. Shqipëria shkon në 113 vjetorin e saj, e rënuar nga narkoshteti. E rënuar në mënyrë katastrofale. Të gjitha këto janë shprehje një rënimi. Së dyti, çështja Rama Balluku është unike në Europë. Sallat me maka. Unë u them shqiptarëve se prokuroria dhe gjykata kanë përdorur masat më lehtësuese që mund të përdornin ndaj Lubi Ballukut dhe Edi Ramës. Së pari, është faktuar tani në mënyrë të pamohueshme se çdo akt, çdo veprim i Lubi Ballukut për tunelin e Llogaras është i diktuar nga Edi Rama. Dhe prokuroria jo vetëm që s'ka ngritur akuzë, por po e lejon atë të bëjë gjithçka për të penguar hetimin, për të prish provat, për të mbrojtur Belinda Ballukun, në fakt veten e tij. Së dyti, prokuroria ka qenë lehtësuese, sepse cili do që lexon akuzën e saj, konstaton se kemi të bëjmë me një grup të strukturuar kriminal, keqbërës të poshtër, që janë sjellë me paratë e takspaguesve shqiptarë në mënyrën më banditeske, që kanë vjedhur dhe shpërdoruar me dhjetra qindra milion në bashkëpunim njëri me tjetrin, në bashkëpunim të ngushtë njëri me tjetrin. Dhe kjo nuk është një person, po këtu janë Lubia, disa drejtorë, disa punojës përgjegjës të prokurimeve, të gjithë së bashku. Dhe prokuroria
heziton t'i quaj ata si që janë, grupi strukturur kriminal ose organizat kriminale, me dame kolosale për qytetarët shqiptarë. Ju do të dini se vetëm me tunelin e Llogaras janë vjedhur 97 milion euro të pasërta. Po unë ju them ju se me unazën e Tiranës, janë vjedhur të pasërta 320 milion euro. Me unazën e Tiranës, janë vjedhur të pasërta 320 milion euro.